Ndaj kësaj teme, ishte një prej temave diskutuara 2022-s. Patjetër që gjykata speciale ka qenë një ndër temat më të diskutuara, ka pas një proces deri me tani, jo e konstatuar nga ne, po e konstatuar dhe nga njerë që merren me tribunalin ndërkombëtare tash një kohë të gjatë, një proces skandalos ku krerët UÇK-s tash 2 vjet mbahen në paraburgim pa fillu ende procesi gjyqësor, me informacione kryesisht që kanë ardhur nga Serbia, desinformata, pra shumica dokumenteve të cilat përdoren kundër krerët UÇK-s sot në gjykatë janë desinformata nga Serbia, dhe natyrshëm ka qenë edhe një element tjetër, po ashtu shqetësues që për shtetin e Kosovës, për herë të parë në histori, kemi pas Kroacinë e cila ka investu këtë kapitalin që ka pas, kapitalin njerëzor, diplomatik, me para, me gjithë shka që ka pas për të shpëtuar herojnët e tyre nga procese gjyqësore, ka pas një bosi për pjekjet e tillë, madje Serbia ka investu me qindra miliona euro për të shpëtuar kriminel, jo herojnë, po kriminel, dërisa kemi pas elita politike në Kosovë dhe institucionet të Kosovës, të cilët me atë idealizmin kanë thonë që ne nuk duhet të përshime në procese gjyqësore, ndonë se kjo ligji për gjykatën speciale edhe ashtu katastrofal çfarë është, e parashen një nen që sartë prekën interesat nacionale mund të ndërhyj shtete. Është bisedu shumë, du të thotë dhe është argumentu shumë me këtë idejnë, vete kanë bo, tash le t'i dërojnë, dhe më thonë, këto pasojat. Unë mendoj që një qasje e tilë të regon që ne asnjëherë nuk i analizojmë gjana për perspektivës kur ka ndodhë, po për perspektivës sotit. Dhe në perspektivën kur ka ndodhë, ne kemi pas që nga viti 2010 një ratë të zezë mbi kokë, e di si ishë diplomat në gjithë vend që kemi shku raportit Dick Martit, gjithmonë e përdorë, gjithmonë është keqë përdorë, është keqë përdorë për njoje, për gjithë ka tjetër. Pra, Kosova ka qenë e detyru me ndërtu një mekanizm gjithësor që e largon këto pretendime të Dick Martit, dhe kjo ka qenë piknisja, kjo ka qenë synimi, këto kanë qenë premtime ndërkombëtare, kjo ka qenë vota e deputetve. Mandej, prej asaj ka ndodhë që farë mutacioni i gjykatës ku është shëndru në një gjykatë tërsisht politike, dhe fatkeqësisht debati i brendshëm në Kosovë është totalisht jo i duhur, sepse në këtë pikë duhet të kemi një përbashkim të forcave, sepse atje nuk janë duke gjykuar individët, po është një tentim për të ndëruar historinë e Kosovës dhe historinë e luftës së Kosovës, sepse deri më sot 36 veta janë dënuar në Kosovë, dërsa vetëm 16 Serbi janë dënuar për krime çfarë kanë bërë. Nuk pohim tash me vite ku ke pas general serb që janë akuzuar për tortura, 300.000 njerëz për vrasje, gjenocid, janë dënuar më pak se sa Cali, i cili është dënuar me 26 vjet burgim. Pra, ka një diskriminim tepër të madh në Hagë, i cili fatkesisht nuk e ka vëmendjen as të mediave, as të opinionit publik, e fatkesisht as të institucioneve. Edhe ka një telashe që e trajtova dhe javën e kaluar në intervistë me Ramush Haradinajn,